ndër që parë më. Po bini ndër që parë më, çfarë po thuat ju? E kupton çfarë po thon? Kush po të binte ty? Po, e kupton çfarë po thon? Kush po të binte ty? Po ti më ke përmend Vlorën, çfarë s'ke përmend sot? Ti si qytetar Vlorën e fute veti, unë thash Vlora është Rafaela, sa do ju. No, unë të thash Vlora ka qytetar. Vlora ka si më përmend Vlorën, Vlora ka qytetar, sa si ti. Dhe ku është ofeza këtu? Po bën viktimën, ai guri nuk tu hodh. Guri nuk tu hodhi, dashur Romeo. Jo, unë jam dakord. Nuk vjen keq për ty. Nuk dua të argjoj fry. Dua të mbaroj bigun tim, tu qesh, tu tall. Po nuk po e bën, mos zemër. Po nuk po e bën. Po nuk e di kush problemi që po e bën. Nuk po e bën. Nuk dua të thash Lora nuk ka qytetar. Ti e tu transformo dhe nuk të thash ti e fshatar. Nuk të thash ti e fshatar. Unë të thash, jo jo e fare. Kjo është një shprehje, nëse ti vjen zemra nga viti 2000, o e gla. Më vjen keq për ty. Unë vin nga 77. Po ta them për herë të fundit. Problemi është aty zihemi dhe kur vjen një zot, për të thënë ato mendime që themi na atje, ne themi sa i bukur janë njëri tjetrit. Kjo më çdo. Nuk është të thuash ti janë si ti. Po çfarë janë? Ne se jam qytetar, çfarë janë? Jo blonjat, baras me? Jam blonjat. Ky është kamuflimi dhe kjo është gjë e shtuar ozëm. Mbaj përgjegjësi për çfarë? Të marrë para 5 orëve këtu më thua. Mbaj përgjegjësi për çfarë? Më vjen keq që s'të tha, nuk të shaba dot. Më pëlqen, më pëlqen forma jote, më pëlqen shumë. Më pëlqen. Jo për çfarë merti. Kuptoj çfarë po të them, nuk dua të bëj. Më pëlqen shumë forma e trajtove, shumë. Po, më vjen keq. Për para 5 orëve më shtave me zë. Mbaj përgjegjësi për çfarë them, dhe nuk të thash çfarë. Më shtave para 5 orëve zë. Nëse do ta marrësh të të